ish-ministri punëve të jashtme të Republikës Federative të Jugosllavisë, Živadin Jovanović, thekson se nuk ka dyshim se qëllimi kryesor i Prishtinës është pastrimi dhe dobimi i plotë i serbëve, të mbetur nga Kosova dhe rishikimi i marrëveshjes së Daytonit, teksa strategjia zyrtare e fuqive perëndimore është zgjerimi në lindje. Gjithçka që ka ndodhur me dekadën në Kosovë, Kroaci, Bosnjë dhe Hercegovinë është pjesë e strategjive të qendrave të fuqive perëndimore, të ekspansionit në lindje dhe menaxhimit, pra kontrollit të plotë në Ballkan. Në këtë kuptim, ka edhe dokumente në Washington, në të cilat shprehimisht thuhet për të parandaluar që serbët të mos jenë kurrë një faktor politik në Ballkan. Kjo është një pjesë integrale strategjisë që quhet zgjerimi i NATO-s në lindje, thot Jovanović. Siç thot ai, për sa i përket sjelljes së qendrave të pushtetit perëndimor, nuk ka dallim mes Prishtinës dhe Kroacisë, sepse pundhënësit e kurtit besojnë se Kosova është shteti i pavarur si çdo shtet tjetër i pavarur. Sipas si fakti që Prishtina ato ishin 25% të forcave të saj në veri të Kosovës, është lojë për të konsoliduar militarizmin e Kosovës.